Deputeti i Kuvendit të Kosovës Islam Pacolli i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij është pritur në një takim nga i pari i Ferizajt Agimaliu. Tema e diskutimit në këtë takim ishte mbështetja me projekte të reja për Ferizajn, kryesisht ato projekte që nxisin dhe lehtësojnë tregun e punës në komunën tonë, me qëllim rritjen e ekonomisë lokale dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Madje deputeti Pacolli i konfirmoi të parit të Ferizajt Agimaliu edhe gatishmërinë e kompanisë së familjes së tij Mabetex Group për të ndihmuar në realizimin e këtij qëllimi. Në anën tjetër i pari Ferizaj Tagimaliu i deputetin Pacolli për të gjitha masat që kanë ndërmarrë çeverisja e tij në drejtim të letësirave dhe të bërit biznes, duke vënë theksin në ulin e tatimit në pron nga baza tatimore për 10%, subvencionimin e bizneseve, kamatave dhe implementimin tërësor të fondit të punësimit, rregulloren e re që ka përgatitur ekzekutivi për sanksionimin e orarit të punës, duke ndikuar drejt për drejt në mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve si dhe mbrojtjen e familjes, të gjitha këto masa që janë marrë në harmoni dhe konsultë të vazhdueshme me komunitetin biznesor në Ferizaj për të krijuar lehtësira dhe një klimë të për përshtatshme në të bërit biznes. Tutje kryetari i Ferizaj Tagimaliu falënderoi deputetin Pacolli për gatishmërinë e tij dhe vullnetin që të kontribuojë për qytetin tonë përmes projekteve të ndryshme zhvillimore.